Fermiri dhe fotografi Maheshwar Singh kishtë ndëruar të ndërtonte një shtëpi betoni në fshatin Salal, në provincën Reasi, në rajonin Xhamu dhe Kashmir, por një njoftimi i qeverisë në fshatin e ti ishin gjetur 6 milion tonë rezerva boksitesh të pasura me litium, i apreu ëndrën në mes. Për shkak se fshati ndodhet në një teren të pasur me boksite, banorët do duhet të zhvendosen. Zbulimi rreth 6 milion tonëve metali oferos ose papërmbajtje hekuri nga Ministria e Minierave të Indisë u bazua në kërkime 4 vjeçare të kryera nga shërbimi gjeologjik indian në Xhamu, rajon që mbizotrohet nga besimi hindu në territorin e kontestuar në Himalaje. Nuk kam shumë informacion se çfarë ka njoftuar ministria përmes medias. Jam e lumtur që fjala është për diçka të dobishme për kombin ton, por nga ana tjetër, jam i trështuar që do të humbas shtëpinë dhe fushat e mbjelljes. Zbulimi i rezervave ishte një lajm i mirë për vendin me mbi 1 miliard banor, për shkak të kërkesës së madhe në treg të këtij metali, i cili përdoret për telefona, kompjutera dhe bateritë automjeteve elektrike. India importonte litiumin nga Australia dhe Argentina, por zbulimi i rezervave në vend do të bëjë që India të mbështetet në burimet e saj për prodhimet e baterive. Lithium is a future element. Litiumi është elementi së ardhmes, pasi përdoret për automjetet elektrike dhe pajisjet të tjera. Meqense po lëvizim në këtë drejtim, do duhet të përdorim për herë më shumë litium. India duhet të jetë e pavarur për gjetjen dhe përdorimin e litiumit, ndaj dhe po bëhen kërkime në çdo cep të vendit. Lithium exploration is taking place in different parts of the country. Banorët e fshatit Salal besojnë se zbulimi i rezervave me boksite fillimisht u duk një lajm fatkeq, por tani duket si bekim. Ata thonë se janë të gatshëm të zhvendosen për të mirën e kombit dhe rajonit Xhamu dhe Kashmir, me një herë pasi të njoftohen zyrtarisht për të larguar nga fshati. Të parët që mund të përfitojnë nga projekti janë banorët e zonës. Njerëzit do duhet të zhvendosen në vende të tjera dhe do duhet përfitojnë një kompensim 5 herë më të lartë se vlera aktuale e pronave të tyre. Procesi i kompensimit nuk ka nisur ende, por pritet të ndodhë pasi të filloj shfrytëzimi i rezervave të boksitit. Ambientalistët vendas kanë mendime të ndryshme në lidhje me nxjerrjen dhe përpunimin e litiumit për shkëmbime të forta në rajon, duke thënë se procesi nuk është miqësor ndaj mjedisit dhe mund të shkaktojë mungesë uji. I can say this thing that nxjerrja nuk përfshin shpime të thella të shkëmbimeve, do të preket vetëm sipërfaqja e shkëmbimeve, kështu që nuk do të ketë ndikim mjedisor në zonë. So there will not be much of the environmental impact in the area. Ambientalistë të tjerë megjithatë thonë se nxjerrja dhe rafinimi i litiumit do të dëmtojë ekologjinë e territorit Xhamu dhe Kashmir, pasi do të shkaktojë tërmete, mungesë uji dhe ndotje të ajrit. Ndërkohë rezervat e litiumit të zbuluara së fundi, India do të nxjerrë në ankant në qershor dhe vetëm koha do të tregojë nëse zbulimi do të jetë i dobishëm apo një katastrofë për Indinë.